Vizitën e ministrit jashtëm grek Nikos Dendjes do ta komentoj me ish zëvendës ministrin jashtëm të Kosovës zotin Anton Berisha. Ju përshëndes zoti Berisha. Mirëmbrëma. Atëherë Greqia është një nga 5 zëvendët e bllokut që nuk e ka njohur Kosovën, por ministrin grek e kemi parë shumë aktiv me vizitat në Prishtinë. Si duhen lexuar marrëdhëniet mes dy vendeve zoti Berisha në këtë moment? Po, sigurisht për Kosovën është mirë se ardhëm dhe në interesin e Kosovës që diplomati, kryet diplomati grek viziton Kosovën, kove të fundit mjaft shpesh u tha që është vizita e gjashtë, të më thonë, dhe në kontekstin aktual, pas, sidomos pas takimit të presidentit Amerikan Biden me presidentin e BE-s van der Leyen, atër sigurisht që pesha vizitës ministrit të jashtëm grek rritet për shkak se Bashkimi Evropian duke pasur Greqinë në rajon dhe duke qenë shtet antar i saj, sigurisht që ka pasur porositë të duhura për kryeministrin Kurti dhe presidentin Osmani. Zoti Berisha, çfarë roli mund të luaj Greqia në normalizimin e marrëdhënieve me Serbinë dhe a mendoni si është kërkuar një gjë e tillë pasi në gjitha takimet të cilat ka realizuar ditën e sotme zoti Dendjes, ai ka vënë theksin tek bisedimet për dialogun ndërmjet Kosovës dhe Serbisë? Po sigurisht, sigurisht kjo është arsyeja besoj kryesore, siç e thash, që Bashkimi Evropian dhe zyrtarët më të lartë Greqinë kanë si një faktor të rëndësishëm këtu, si faktor rajonal, por po ashtu edhe Greqia ka raporte historike me Serbinë dhe sigurisht që aty është parapar një rol më aktiv, për mos më thonë edhe ndërmjetësues, për në lidhje me hapat që priten të ndërmirën në ditët në vijim, sidomos në prag të takimit të hurit me 18 mars. Por diplomacia greke ka qenë shumë aktive gjatë këtij mandati, për fat keq nuk e ka shfrytzuar zoti Kurti edhe gjatë projektit energjetik që refuzoi dhe që Greqia ishte, si të them, e dërguara e Shteteve të Bashkuara. Dhe ajo ka qenë një periudhë në cilën Greqia është afruar shumë edhe në kuptimin e njohjes eventuale dhe unë besoj që edhe kjo ka qenë një ndër temat e sotme. Nisur nga vizita të cilat janë kryer, veçanërisht zotit Dendjes në Kosovë, pasi në një hartë të shkurtër të pak muajve janë disa vizita, a i paraprin kjo osa duhet të presim një njohje të afërt të Greqisë përsa i përket Kosovës? Po si që thash, sikur Kurtit ishte më konstruktiv në gjatë ti mandatin, ndoshta kjo njove veç do t'i kishtë ndodhur. Në qëfar kuptime, me qënë se është tjera e dy që e përmëndi rolin e zotit Kurti, sikur të ishte shfrytzuar situatën, sikur të ishte treguar më konstruktiv. Në që aspekt duhet i ishte treguar i tillë zotit Kurti për të përfituar një tjetër njohje nga një vend shumë i rëndësishëm i Bashkimit Evropian, siç është Greqia? Ka pasur zhvillime shumë pozitive në një periudhë kur edhe diplomacia greke ishte shumë aktive në Kosovë dhe në koordinim me Shtetet e Bashkuara. Nuk besoj që kam drejtë me dhënë gjitha detajet, por refuzimi i Kurtit projektit amerikan dhe projektit energjetik sigurisht që ka pamundsuar njohjen në atë periudhë, por tash jemi në një fazë kur sjellja e Greqisë do të jetë në raport me planin franco-gjerman i cili nga Borrelli dhe tash edhe nga van der Leyen u quajtë si plan evropian. Dhe varësisht prej konstruktivitetit të palës kosovare, se ne po flasim për interesin tonë, atëherë Greqia hyn në radhë partë të pesës që pritet për të njohur Kosovën. Dhe në këtë kuptim dhe pashtu për Kosovën, Greqia, si kurse çdo vend, Evropian është i rëndësishëm edhe në atë që quajmë perspektive evropiane, pra aplikimi i Kosovës në këshillin Evropian, në BE, NATO, por paraprakisht edhe në procesin më në fund të liberalizimit të vizave.
dhe në gjithë këtë edhe roli i Greqisë në raportet me shtetet rajonale, do thot me Shqipninë, e si dhe mos Serbinë. Gjatë ditës së sotme, veçanërisht në takimin të cilin ka zhvilluar me presidenten Vjosa Osmani, jo vetë ka shprehur përmes rrjeteve sociale ku i ka kërkuar që të lobojë për Kosovën që ajo të antarësohet në organizata të ndërkombëtare. Si mund të ndikojë një lobim i tillë në zhbllokimin e vetës edhe nga katër vendet e Unionit që nuk e njohin Kosovën? Po pikërisht e thashun ndoshta pak më herët se sa pyetje këtë ndikim të Greqisë. Unë besoj që Greqisë i është dhënë një peshë edhe prej palës amerikane dhe evropiane që tjetë më aktive, dhe qka është kryesoria, ka një vullnet prej Greqisë që tjetë më aktive, dhe duke qenë e tillë, Greqia mund të ndimoj në gjitha këto procese, të them për dallim prej Spanjës, e cila ka marrë një pozicion jashtëzakonisht të ngurtë dhe një pozicion i cili është duke dëmtu Kosovën në përpjekje të saj, të asaj që si që përmenda dhe merë të perspektives evropian. Dhe për ne është jashtëzakonisht e rëndësishëm, përveç peshës që ka Greqia dhe në faktin që Kosova është, ose raporti me Serbinë, nuk është vetëm raport Kosovë-Serbi, por është edhe raport rajonal dhe si që përshjet tash, ose si që shpar gjithmonë edhe evropian. Dhe në këte kuptim, ne do të duhej dhe besoj që edhe udhëheqësit e Kosovës-sat ta trajtojnë Greqinë me një seriozitet maksimal dhe të marrin parasysh rekomandimet e tyre, të cilat në këtë fazë janë jashtëzakonisht të rëndësishme. Sigurisht, zoti Berisha, për të ndalur pak edhe tek dialogu mes Kosovës dhe Serbisë, kryeministri Albin Kurti i tha se marrëveshja bazë mes Kosovës dhe Serbisë është një avancim drejt njohjes së ndërsjellë mes dy shteteve. Shihni që zoti Kurti të ketë marrë garanci nga ndërkombëtarët për këtë? Po zoti Kurti ka pas të garanci, por zoti Kurti ka qenë peng i politikës së tij, anti marrëveshje, pra ai ka ardhur në pushtet me mohimin e gjitha marrëveshjeve dhe me një diskurs ekstrem ndaj asaj çfarë ka ndodhur, dhe tash është kthyer në botën reale të politikës dhe në hapësirë të ngushtë për të manipuluar opinionin siç ka bërë deri më tash. Dhe duke qenë se ai është kryeministri i Kosovës, për ne nuk është më rëndësi në fundit se çfarë ka thënë ai në periudhën e opozitës, por më rëndësi është që ai si kryeministri i Kosovës të merë hapat e duhur në interes të Kosovës dhe pavarësisht implikimeve që ka pas politika ti, tash është momenti që propozimin franco-gjerman, pra se si propozim evropian dhe amerikan, ta trajtoj me seriozitet, sepse a i ndonë se është hapin dhe mjetëm, shpjen në një drejtim duhur dhe Kosova duhet të jetë konstruktive me partnerët dhe të ecë në drejtim të normalizimit të raporteve me Serbinë, sepse nuk ka alternativë tjetër, apo çdo alternativë tjetër është vetëm vazhdimi i bllokimit, sepse de facto Kosova është bllokuar edhe në proceset integruese, edhe në ekonomike, edhe në vetë jetën e mbrëmshme dhe në zhvillimin e demokracisë së mbrëmshme. Dhe me qënë se ne cikëm edhe procesin e dialogut apo edhe takimin e radhës i cili do të mbajt më 18 mars në orë të Maqedonisë së Veriut dhe si pas Bashkimit Evropian, qëllimi kryesor është tani palët të arrin një pajtim rreth një plani si dhe modaliteteve për zbatimin e propozimit Evropian, çfarë duhet të presim nga ky takim? Po ky takim është jashtëzakonisht i rëndësishëm, ne duhet të fokusohemi në interesin tonë Kosovës, dhe Serbia mund mbajë ato qëndrime që ka mbajtur apo do të shohim se si do të jetë, por ne nuk duhet të kurzojmë, do të thotë çështja ose qasja e Kurtit se
se varësisht prej nënshkrimit Serbis, reagojmë ne do është e gabuar në gjykimin tim, ne do të kemë qëndrim të qartë, para prakisht pavarësisht se çfarë qëndrimi merë Serbia. Dhe ajo çfarë duhet Kosova të bëjë, është sigurisht ketë parasysh mundësit e reale, duke pas parasysh edhe kontekstin geopolitik, krizën në Ukrainë dhe pak, pas shumë viteve, për herë të parë ne kemë një konsensus transatlantik si që pa edhe në takimin Biden-Van der Leyen, dhe mendoj që do të ishte një gabim fatal i qeverisë Kosovës, por edhe i politikës kosovare, duke përfshirë opozitën që këtë periudhë tash shfrytëzoi për kalkulimet mbrendshme politike, dhe ky nuk është momenti është për të nxjerr maksimumin prej këtij harmonizimi transatlantik dhe që me partnerët të gjejnë gjuhën e përbashkët dhe konstruktive në mënyrë që të ecet përpara me projektin franco-gjerman. E qartë, mirë, zoti Berisha, unë ju falenderoj për bashkëbisedimin të cilin e kemi realizuar. Faleminderit për ju gjithashtu.